Familja shqiptare përfshihet në aksident tragjik. 6 makina bën copa, shëmbrekullia shpëton 2 vjeçaren. Prindrit e saj në gjendje kritike dërgohen me helikopter në spital. Një familje shqiptare është përfshirë në një aksident tragjik në Gjenova të Italisë. Në aksidentin e rënd janë përplasur 6 makina me një kamion, siç shkruajnë mediat e vendit qinj. Aksidenti ndodhi në autostradën Gjenova-Sestri Levante, ndërsa ka të plagosur dhe fëmijë. Të paktën 5 persona kanë përfunduar në spital, ku midis tyre kanë qenë edhe tre anëtarë të një familje shqiptare. Fillimisht zjarfiksit arritën të nxjerrin nga makina shkatruar nënën 22 vjeçare dhe vajzën e saj 2 vjeç. Ata u transportuan më njëherë në spital, kurse babai u mor me helikopter. Kjo sepse burri shqiptar u nxor pak më vonë nga automjeti. E mitura është dërguar në spital në gjendje të mirë shëndetësore, kurse prindrit e saj janë në gjendje kritike për jetën. Aksidenti ndodhi në autostradë dhe për disa momente në aksin rrugor ku ndodhi ngjarja ka pasur trafik makinash.